Kryetari i ri i njërit prej klubeve më të njohura të basketbollit në Kosovë, KB Bashkimi, nuk po e ka edhe mbështetjen e kryesisë të tifozëve të qytetit Arpagjekt. Në një kuvend me kundërshtime të tifozëve Arpagjekt, pa asnjë kundërkandidat, Tyrhan Kosova u zgjodh kryetar i ri i klubit KB Bashkimi. Tyrhan Kosova të martën me 14 qershor mori votat e mjaftueshme që për 4 vitet e ardhshme të udhëheq klubin e basketbollit Bashkimi në Prizren. Në kuvendin zgjedhor i praneshëm ishte edhe kryetari i komunës Shaqir Totaj që në të kaluarën ka udhëhequr me këtë klub. Ndaj tij, tifozët Arpagjekët patën kritika duke akuzuar për politizimin e klubit, por Totaj e mohon një gjë të tillë. Tifozët Arpagjekët janë një element shumë i rëndësishëm i klubit. Jena ata që i krijojnë atmosferën, e begatojnë klubin edhe kanë drejtën në bashkëpunim me tyne, mirë po unë jam shumë i sigurt se puna e Tiranit do të tregon edhe rezultatet e klubit të basketbollit Bashkimi do të tregojnë se ne sot e kemi bën një zgjidhje të mirë. Në anën tjetër, nga grupi tifozve Arpagjekt thonë se kanë ditur që 3 muaj se kush do të jetë në krye të klubit për 4 vitet e ardhshme. E pat edhe vetë edhe ju se qysh ke vesh një kandidat s'pa tjetër, e pat edhe vetë që shkoj procedura, kretë u doksin regull, po që 3 muaj është ditë se kush ka marë kretar, dhe ushtu edhe puna e bordit, e pat edhe vetë që su përcaktu sot se mo u ditën 4-5 emra kush ka mo qenë, që kjo është pëse e kina kundërshtu. Ndonë se pati kundërshtime nga tifozët për procesin se si erdhe në kryet të klubit, kryetari posa zgjedhur Tyrhan Kosova thotë se do të bashkëpunoj me tifozët. Jo, mendoj që kjo nuk ka shihet politizimit. Unë vi nga shoqënia civile, vi nga një profesion që nuk ka lidhje me politikë. E sa i përket tifozëve, do të japim maksimumin tim që kjo situatë të kalojë sa më shpejt. Në sezonin 2021-2022, klubi basketbollit Bashkimi përfundoi në vendin e 6 të armoshën Superligës së Kosovës në basketboll. Klubi nga Prizreni shpreson se me zgjedhjen e menaxhmentit të ri, të lajnë borxhet dhe të luftojnë për trofe në sezonin ardhshëm.